Ne kemi parë njohur edhe njerëz të dobët, e pa respekt për veten e tyre, individ pa ideale, që shëtisin njëkohësisht, sa në një parti, në një tjetër, vetë me vetëm për të shitur më shtrejnë, për të nxjerrë në një përfitim të qastit, apo për të rritur çmimin e marrëveshjeve që bëjnë me trafikantët e votave. Jemi dëshmitarë edhe të rasteve, kur na janë afruar njerëz të futur nga pushteti për diversion dhe për na dëmtuar nga brenda në punën tonë. Njihini mirë njerëzit dhe mos humni kohë me ata që janë të tillë. Zgjidhja nuk do të blej kur vota e pushtet. Komisioner e numërues nuk do të premtoj kur vende pune në administratën e shtetit në këmbim të aktivizmit dhe mbështetjes politike. Nuk do të përdor pushtetin dhe të mirat publike për vota apo për para dhe nuk do të antarsoj kur njerëz me premtime të paligjshme. Asnjë nuk duhet angatroj zgjidhjen me partitë e vjetra të Shqipërisë. Ne nuk kemi asgjë të përbashkët me to. Partitë e vjetra shqiptare janë struktura mafioze të kriminalizuara, janë organizata me aktivitet shkatrimtar për themelet e shtetit, administratën publike dhe të gjitha vlerat e shoqërisë shqiptare. Zgjidhja do të luftoj vendosmërisht e pa kompromis me të keqen që ka mbërthyer këtë vend. Kush mendon ta shes aktivizmin dhe mbështetjen politike me lekë, droge dhe korrupsion, me favore të paligjshme, me tendera dhe vende pune në shtet, me miell, keca, deshë karburant, me leje ndërtimi e legalizimit paligjshme? Unë i them këtyre njerëzve, mos e jani tek zgjidhja. Zgjidhja nuk ka vend për vese të tilla. Zgjidhja i refuzon kategorikisht këto lloj mëkatesh. Asnjë person që e koncepton politikën kështu nuk është i mirë pritur të zgjidhja. Kush kërkon nga partia këto lloj privilegjesh e përfitimesh, le të shkojë te rilindja dhe te partitë e vjetra të Shqipërisë. Zgjidhja kërkon të bëj katharsisin e shoqërisë dhe institucioneve të shtetit shqiptar, katharsisin e thellët plot të elitës politike të vendit. Kush dëshiron të vijë te zgjidhja dhe me zgjidhjen, duhet të pastroj shpirtin nga këto vepra e ndikime të dënueshme që e kanë ndihmuar klasën politike të korruptuar të Shqipërisë, që të shkatërroi shtetin tonë dhe të vërë atë në shërbim mafjes krimit, korrupsionit dhe marijuanës.